Atë nëse gjithmonë i thonë ti i palevezshëm, nuk bën më martu dhe një numër i madh që janë sprovum si vllave jam, do të thonë nuk marton hiç. Unë them drejtën, kom dëshirë vllaven me pat martum, edhe me thyqet aklin. Atë nëse gjithmonë i thonë ti i palevezshëm, nuk bën më martu dhe një numër i madh që janë sprovum si vllave jam, do të thonë nuk marton hiç. E realisht vllavi jam është në atë gjendje që mundet me kriju familje, se prej kukave poshtë është i palevezshëm, po burët, do më thonë, prapë se prapë mund me kriju familje. Do më thonë, kom qef me thyqet aklin, me pa të martum, me pa me fmi, me një gru që, pese që ajo gru në të ardhë, nëse ma mundëson zoti më moralizu këlloj dëshire, do të peqen një heroin e madhe, se nuk është letë, do më thonë, me pranu edhe me marë një barë, me vendosë mbi supe tua. Do më thonë me pranu një njëri që është në gjendje. Do më thonë e para është vllavin, kom dëshirë me pa të martume dhe me pas mi. Edhe dyta, besoj që vonim ka, më pështim nuk ka, mendoj me qitë jashtë vendit për me pas një jetë matë mirë. Se unë mjeka zotë nuk jam mu merë me pjesën e mjekimit ose me pjesën e shërimit, po senin që unë mendoj që unë muj me bojnë të ardhën për vllavin, është do më thonën të ardhën mja siguru një të ardhën matë sigurët, se këtu vllavi për shkakun ka pensjon 150 euro, të pas parasysh ditë sotit me 150 euro në atë gjendje së mundesh me bo kurxha, edhe kushtet ekonomike për këtë kategori luajnë rol shumë, të pas parasysh Kosova që farë shteti është nuk ofron për kraje sa duhet për këtë kategori, edhe kom qef me pa një tardën matë ndryshme se këtu kusht. E para, unë menoj që njëri s'du t'mja cënu drejtën vetës tone, pas nuk du t'mi liju të tjerët më t'a cënu drejtën ty për me bo mirë. Realisht, unë e kom një thanje, një pikturë cilën e kom të vendost në zyrën time. Është një thanje që të thuet, nuk është i pasën, aji cili ka para i mba në duart në gjepa. Por i pasën është aji atë sa ka jep në bas të mundësive të veta. Dhe më thonë, zbën mja cënu drejtën vetës tone dhe mundje i dobet që nuk mund është me bo humanizm, se e mira është palimit. E kështu që mesazh jem është kjo që mos mund diku nga të tjerët, edhe që sanat mund me fillu prej zeros, po të ardhmës nuk i dihet. Do të thonë mos më shkoj të hartu forcu dhe mos më bëu mirë, që ndoshta të tjerët mund më befasu për ato që nuk ja kemu synin ti. Unë kisha dashur mi falendëru mediat, e cila është ti shtyll që po më ndihmon me zgjeru humanizmin. Jam shumë mirënjohëse për përkrajen, si këtë rast prej juve, të vënishe që çdo herë, domethënë, i përgjigje thirrjes time kur të kam donacione. Jam shumë mirënjohëse për përkrajen e anës juve, po ashtu dhe shoqatave të ndryshme, si shoqata Femija Gani, e cila më ka ndihmuar me vlerat mëdha pajisjeve për këtë kategori, po ashtu Halil Kastrati, po ashtu dhe shoqata, domethënë, Nora, po dhe shoqata gjermane. Po dhe vllavit, kisha dashur t'ju falenderoj shumë se ai ka qenë një nga shtyllat e para që më ka nxit me bo humanizëm edhe mos mund ndiku prej tjerve.